Ka për plasje fuqishme, absolutisht mos binja civile, o do e përmbys këtë regjim, ose opozita do shkojnë dhe i shurje saj. Kur ka për plasje, do të përmbys, jo që të sërëm detajet. O e përmbys, është lutë. Në njërën ka në njërën është populli opozitar, në anën tjetër është narkoshteti. Ose do fitoj populli opozitar... Nuk keni parasysh një përplasje civile, midis dy palve që janë po populli. Një palë është populli dhe një palë është populli tjetër. Kategorikisht, kam parasysh përballjen e popullit me narkoshtetin. Se kemi të bëjmë narkoshtet, tani është bërë evidente, botërisht. Mund të jemi më konkret, zoti Berisha, sepse gjithë 30 qershori, si po shkojnë punët, duket që nuk kanë negociatë, ndërkombëtarët nuk do t'jenë. Edhe sot zoti Soreka tha, kjo është një punë shqiptare, ne nuk... S'kam se si, sigurisht. Edhe Amerikanët, po këshu me andë zëtit Palmer. Normal, sepse u përpoqin në 2007, do t'i kuptojmë këtu, në 2017, a dhe në 2017, do t'i është zakonshme. Nuk e lanë, nuk e... U vendosë t'i marveshje i ku, e lanë zoti Ramën kryeministë. Mesajët kanë qenë qarta për juve diplomatikisht. Qështja është tani, në 2017, do shkoj elektorati PS-së të votoj dhe elektorati PD-s nuk do votoj. Konkretisht, çfar do ndodhë, në qofë se shkojnë gjysma elektoratit? Se cili do tjetë... Cila do jetë përplasja dhe a mundet që një, ta zëmë, një komshiu, të ndaloj komshiu në të votoj? Tani, kjo besoj se jo 30 qershori, po 30 maj më duket një date largët për eksistencen e Edi Ramës si kryeministër. A i duhet të rëzohet një minute më parë. Kjo nuk mund të lidhet me një datë 30 qershorë, por kjo duhet vi një dite më parë. Si, zotë i përshë. 30 qershorë nuk e vendosëm si datë në nëzimit të Ramës. Êshtë datë e zjedhve, doktor. Tani, ja, falim e një të artikuluje pak përshë. Zjedhje nuk mund të ketë me 30 qershorë.